Tani, dalim të farefisi. Të farefisi, së transmeton Bukhariu dhe Muslimi, pejgamberi alaihi salatu selam, jemi të kategoria e kujt? Kategoria e gabimtarve në besim, që kanë dalë fare nga besimi, pra nuk janë në besimin e pasër dhe nuk janë në fen islame. Dhe mënyrën se si i drejtohet tani pejgamberi alaihi salatu selam Ebu Talibit, ku i thot, ja ammi, kull la ilaha illallah, kelimeten eshhedu leke biha indallah. Thot, o gjagjaj im. Nuk i thot mi fjall, o Ebu Talib, thuje pra fjallin, la ilallah që shpëtosh, se bëje duke vdek. E kemi në këtë loj vrashdësie, ka këtu në Shqipëri. Ama dhe thush apo, ish duke vdek më burë. Dhe thush apo ja, ose nuk është smun mi fjall. Ama do vish apo së do vish në gjëmi, ja, apo hik pra, hec. Kjo është sjellje që realisht ekziston në mesin e muslimanëve. Deri sa ka qenë smun në momentin e vdekjes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka shku dhe i ka thënë, o gjagjaj im, se ka thirrë në emër, kul la ilaha illallah, thuaj fjalën la ilaha illallah, që unë të dëshmoj ditën e gjykimit që ti e ke thënë. Zoti e din më së miri, ama ky do të dëshmoj që e kreva detyrën dhe ja, ky e pranoi. Është çështje gëzimi, çështje lumturie që inshallah po e thot, domethënë këtë fjalë.